شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه، محمد بن عبد الله عليه أفضل السلام وتم التسليم. بعد، هم فلن دريمت أدريمت إبادتت إتقوين الله تفجلوه Ate falenderoj prej ti ndihmë, falje, udhëzim, rahmet, bereqet, kërkuj. Ate që Allahu Dhulxhelale ka udhëzu në rrugë të drejtë, ka humbë për te. Dhe ate që ka humbë Allahu Gjeleshanuhu, pasi me vedeshirë është përcaktuar humrerës, ka udhëzu për te. Salavatet, selamet, përshëndetjet, matë ngrohta, gathelsia e zemrës tonë, ja dërgojna krijesës ma dashët e kallahu Dhulxhelal, Muhammedit alaihi salatu wa selam, bi familjen e tij, bi shokët besnik, dhe bi ata njerëz të cilët e pasuan dhe e pasojnë këtë rrugë deri në ditën e kiametit. Të dashur xhamat, në hutben e sotshme do të flasim rreth një teme të cilën shumë herë gabojmë, shumë herë me te kemu përdojnë. Shumë herë këtë gjuna të madhë me e bërë. Herë me qëllim, herë pa qëllim, herë duke në këshu, me rëndësi që në këta e vepru. Kja është ihdar da'wa të madhru. Kujdes, ki kujdes, ruju duas të ati që i bëzullu. Dhe kja është në soazat gjarë. Çdo njeriut që i ke hinë hak, kujdes, ruju, se duaja e ti pranohet e Zotit Dhulxhelal. Dhe unë e kom bali gjeratën e sotshme për vetën dhe për ju, ruju duaz të ati që i ke bazullon, qoftë nanës e babe ti, dhe jotja. Dhe këtu me pas kujdes, ati që i bane zullon, mos është babe dhe nanë jotja. Mos po lutën ata dy për ty, mos po të malkojnë. Dhe ka tha një prej sahabëve, Ka'b al-Ahbab, thot Allahu Dhulxhelal, duan e ati i cili jo është ba zulum, për zulum qanin, me njëherë Zotë e pranon. Por nëse është babë dhe nanë, ati që i ke ba zulum, Zotë Dhulxhelal e shpejton edhe ma shumë. E shpejton sa ma shpejt, me nxana i denim e vladin e ti ose të sajë. Dhe thot, si kurse ti është mirë njësë, dhe i respektushëm dhe i prindve, Allahu Dhulxhelal për hatër të respektit babës dhe të nanës, do të ashtoj ymrin ty. Do t'je bereqet në jetën tanë, në vitet të cila do t'i kalesh me ta, Zotit Dhulxhelal bereqet do t'ja. Dhe ka thala me Allahu Dhulxhelal, emme ju gjibul muqtarra i dhe dea, o je kështë dhe su. Nëse i kehin hak dikuj, nësa i njëri ngrit durët për të Allahu Dhulxhelal me të madhku, Zotit Dhulxhelal do të ngrit doan e ti ose të saj në qiellin e ti. Dhe s'do të ketë asnjë perde me Zotit Dhulxhelal dhe ki që ke hinë hak. Tregohet që të tabin, ka qeni e një njëri i cili kështë shku të një hoxhi madh, të një dietari madh, dhe ishte anku për nanën e ti. Dhe kur shkon këtë djali mu anku të imamit e hoxha për nanën që po i bën zullum grus e ti, pi thot po hoxh, nana jenë po i bën keq grus temë, po i bën magji, ati po e smunë. Po i thot hoxha, kujdese është nanë, nana është kufini ndonë, te nana dhe te baba është atur një vije gjatë. Nuk u dhënë me të i kalu, asë mu afru afer aty me dyme. Jënë shajtë, kuar razia e Zotit, është ata kuar razia e prindve. Kuar është mos razia e Zotit du gjelar, ku prindit nuk jënë knaqën e vlatë ti. Dhe përvjene dhe nana dhe vlau tjetër para hoqës dhe poqan mamë. Dhe dhe vallahi, asë nuk umba ma gjie si herkur, e asë nuk di me ba, jem një gru që i falë në mazë dhe agjeroj, e qabën e këmë vizitu sëherë dhe prapë këmë të shkita vizitu. Ky hoxha, dhe të po nëse doni me pastru këtë gjahë,
atër për dhëtë nane, shkon qapë dhe po dua. Po shkon kjo nane e mirë, e mërzishme, e thyme, e lendune, prej e vladit saj, që e kështë e majtë në barë, e kështë e dhënë gjithë, e kështë e darë, e kështë e nderu, e kështë e rritë, e kështë e pastru, a jënë po shkon në qapë dhe po lutë të kurizi. Po dhëtë, o Allah, po që unë jem gabim, mus më mënëso më thyë në shpinë të. Mus të jemi këthyshëm shtepinë të emi rahatëshëm. Rruga që do të kthejna mus tjetë e mirë për mu. Po nëse vladi e në dhe nusje e ti, janë apetitim që zhjerë hartë të ta. Thëtë kë hoqa e ko marë numrin edhe ko mdash me pytë. Ko marë adresën dhe me pytë se që do të ndodhë nësi ka shkum haqë. Thëtë nana duke u këthyë rrugës prej haqit, djali edhe dhreja të dytë këshë të thimë. Se është dua, është lutje, prej zemrës thellë ku burën, qoftë me të lavdu dhe qoftë me të malku. Burën thellë të prejnë. Dhe ka qeni njeri në kohën e Malik ibn Dinarit. Malik ibn Dinarit ka qeni djetari madhë, ka qeni njeri zahir, abid, lillah. Njeri asket, njeri adhurus, dhe i Zotit u gjelarit. Dhe ka qeni djetari madhë në kohën e ti. Thot njëherë e këm ba haqin, një prej haqin që unë këm vizitu qapin, në ditën e Arafatit kërë kemi përfundu, kemi shkur minën. Masë të përfundojsh Arafatit, dhe që kësh minën. Thot këm ra me vlejt, e këm pa në andër, e këm pa në andër, që Allahu Dhul Gjelal, mund ka than, inna Allahe qad gafara gjemi'an, Zotit Dhul Gjelal, ja ka falë të gjithë dhe gjynahët, illa Harun el Khurusan. Për pasi një njeri u të cilë e kishtë e emrin Harun el Khurusan. Dhe dhëtë këmë jem gjumë prej gjumën, shumë i të rënditun, shumë i friksun, në natën e dytë njëtën andër e këmë pa. Dhe në natën e tretë të njëtën andër prapë e këmë pa. Dhëtë këmë shku të haqin që kanë qenë prej Khurusanit, dhe Horusar është një ven atje prej Iranit, dhe të kam shku edhe kom pyt ku jenë grupi haqit të cilët kanë arë prej vendit të quajtur Horusar, dhe të më thojnë ata atje, kam shku po i pës, a mos është mesin e jumë një njëri që e ka emrin Harun el Khurusani, po i thojnë po, është një njëri i cili është djetar, është hoqë, është njëri që jep sadaka, është njëri që falë namaz, është njëri që bënë ibadet, është njëri që ndihmon të gjithë, është njëri u më i mirin ne që njohmi në Horusan. Dhe në këtë rast, Imam Maliku pidohe që andra edhe realiteti që apëthojnë të tjere për këtë njëri nuk po bashkohë. Thëtë kam shku e kompani njëri ishtu në moshë, mjekre ati e zbardu, u falte, bërë të adhurim, Kur'an e kishte afer veti, u falte, lezëm të Kur'an, bërë të dhikër, adhurën të Zotin me të spi. I më afru afer dhe këm pyt, a jeti Harun el Khurusani, dhe të ka thamë, po, unë e jemë. Thot, a bërë me di se që ke vepru dhe që ke punu? Thot, lutna, le më rahat, sepse ti në andër pra më ke pa e par pra e qdo në qëtërin e të rrën që Zotë i Dhul Gjelal gjithë njerëzit do t'i falë për po se Harun el Khurusani nuk e falë. Thot atëherë largohë dhe lemu. Thot unë jem Malik ibn Dinar, jem djetari kësa e kohë, du t'a di se që ka ndodhë me ty. Thot me se këtë djetar po të regoj për ndryshe askuj që këm të regu. Thot kom qenë i ri, kam pas në shoshni që kemi përdor alkohol, kemi konsumu alkohol, jemi dhe. Dhe një natë, para se bëhet nata e Ramazanit, ka marrë shpi i dhe, ka darë dhe nana të dhera dhe më kanal me dorë, po më thëtë, uaj i hakë ja harun, mjerë për ty o harun, mjerë për ty, kretë njerë se t'ju në që, e jenë pastru, e abdes kanë marë, e Kur'an pëllecoj, e pepresëm si fyrën e parë që nesëra me hirë Ramazan,
ti ke ardhi i dehu, ti ke ardhi alkohol, dhe ti ke kushtu nanën me dorë, ka ardhë nana prapë, dhe ti ke mrarë me dorë fytyrën e saj. Prapë thot nana ka folë, e ku marrë dhe ku mështi me ato furat e cilat kanë gatun kohën e kalume, dhe të dhe nana ish djejë, nga zjarë i manë. Kam shku thëtë në dhomën të gruja, po më thëtë gruja, ja adu Allah, o armik i Zotë, e vrave natë në antane, do me mbrajtë dhe mu, dhe të atë helirë këthirë pa, kër i më shku me nëzirë, nana ishte djekre. Dhe dhe presoj dite, një ditë agjeroj, një ditë hanë. Nuk ka ditë që s'fali namaz natën, të në natën. Kretë pasurin sa e ka, rrëmë të Allah i këtë më dhamë. Që 40 vite ka ndodhë kjo rast, që 40 vite në haqën e vitë. Për çdo ditë, në ditën Arafatit kur ta kryjmë, kur shkojnë në Mine, Allahu Dhul Gjelal, për çdo vitë, nga në njeri si kur ty të ndershëm dhe të mirë, ma sjellë mu. Të gjithë e shojnë të njëtën andër që Allahu Dhul Gjelal, i ka falë të gjithë haqit që kanë qenë Arafat, të gjithë haqit që kanë shkun haqë, për po se mu nuk më falë. Dhe kjo rasti që unë që kom vepru me nanën të, Zoti madhë nuk kom falë, thëtë mund kurë. Mirë pa une, do të falëna, do të adhuroj Zotin, do të me Kur'an, do të bëj sadaka, se prapë për të Zotin nuk kom ku të shkërë. Vetëm të hajë do të këdhina prapë. Thëtë, Imam Maliku, i kom thonë Allahit vraft, qëfar veprët madhë pas ke bërë. Sikur se këtë gjuna, Allahu Dhul Gjelal të shpërndantin të, do të në mjafton të neve me hinë gjenem të gjenem. Nëse këshu mba këtë gjunat kolektivë, po t'je ke ba për në antonë. Thëtë Malikim në dinari, kam shku, thëtë i mërzitur, e kom du të zote për këtë njeri, kam shku duke qajtë. Nuk kam paramendu që t'i kush për nanën e vetë me t'jegë, me i ra, me shtyje dhe me t'jegë. Kom pa thëtë nanëtër, ka thamë Allahu Dhul Gjelal, zote gjeneshan, hum, tashë ka falë. Sa të ka falë Allahu Dhul Gjelal? Mas gjitha të në vjetë, mas gjitha të në vitër, mas gjitha të mundimin, asaj mërzis, ati piklimin, aty në i badetet dhe adhurimin, thëtë Allah dhe të tashe fa. Thëtë kam shku të Harun e Khubusani, po e shëfë që ishin pregadit, më unis me shku për rumë, dhe të këmë thirë, dy tri herë, o Harun, dhe të shnanë, po dhe të shkakime mu, dhe të vëllohi, këmë po zotë, dhe të më andër, zotë i kalemu, dhe të më andër, që zotë prej mjetit të ustimit që ka qenë atë kokalin, i vdekur prej mësimit madhë që Zotë Dhul Gjelal e ka falë. Dhe këtu dhëtë me pas kujdesit, prind, baba, nana, ka një vi që nuk gëzën më afrua për tyme. Ka arë një njëri dhe Omer radiallahu anhu, dhe tje e mire në mëmini, o kërëtari muslimanëve, e kam nanën me të meta, edhe psishike, edhe fizike, edhe une nevojat e sajtë, fiziologike, une i kry. Aja këm dhënë haku nanës. Se kër këm qeni ri, nana kështu për më ka këshyrë. Kështu për mu është kujdes. Kujdes i saj ka qenë kështu që shërëndaj saj. Dhe të mire rrët e Allah, dhe të jahë dhe o ti, o njëri. Nana jote e kur ty ka pastru. E kur ty ti ka krya të nevojat e tua që ti ke pas nevoj, me shpresën dhe me knashtin se ti do të rritesh një ditë. Dhe ti nanës tane se të kërja kërën ato obligime dhe atë shërbim që po e banë për nanën tane, me ndonë se kur dhe të desë ma shvetë dhe dhe të lera këtë. Këtë të rdalimi me të edhe me së nanës tane. Tregën Aisha radiallahu anha, kjo është nanë. Tregën Aisha radiallahu anha, dhe të ka ardhën një një gru, e cila ishte e vejë, e cila kishte nevoj për ndihë. Dhe të më kalut mua këti shka mundësime mbi mu, se i kom dy vajza me veti, s'kemi hangër që sa ku. Dhe të ato që i kom pasë shpi, kanë qenë tri hurme. Ja kom dhënë ato tri hurme. Dhe të Aisha radiallahu anha, isha duke shiku rahmetin, afërsin e zemrës, nanës me evlatës. E mund njënë në hurme e dhe njënës vajzë. Dhe hurme e dytë e dhe vajzës tjetër. Dhe po i shef të dy vajzat që po e shofin gojën dhe ftyrën e nanës. Tha të ka marrë hurmën e drejtë e ka nda për gjyës, njanën e ka dha njanën pjesë njanës vajzë dhe pjesën tjetër vajzës tjetër. Tha të këti tregova pejgamberit a.s. I thashe ja Rasullallah,
Ja Rasulullah, ishte një ngjarje e cila, ishte një grua e vej, e cila nuk ishte mundësi me ushqy fëmijët e saj. Unë ja kumë dhënë tri hurme, ja Rasulullah, dhe vepra e saj ka qenë kjo. Pejgamberi thëtë, ua gjebet dhe halë gjenne, Zotë ja ka garantu gjenetin sa kjo. Pse që u sirmi me vlateve? Po ti me nanën tane dhe me babën tane me dy prindet tuaj se ki gjallë, po edhe nëse vdekin ata pas vdekjes tyre, a duhet më usir mirë me ta, me lutë për ta, me dhasa ta ka për ta, me ditë ku ka qenë baba jo dhe nana jo dhe si kam vepru. Dhe për fund do ta përfundoj, vllazër. Fëmijët janë pesë kategori, qoftë djalë ose vajzë. Dhe këtu kategori është ky i parë. Grupi i parë është njeriu i cili e urdhon baba dhe nana me kry një punë edhe e refuzon. Kjo është aakun li walidi. Kjo është i cili ka hip hap dy plekë. Ta Zoti nuk e fal. Kjo është kulmi më i lartë i punëve të këqija dhe i djalit të keq ose vajzës të keqe raport me prindësinë ose dinë. Grupi i dytë është fëmija i cili e urdhon prind me babë, mirë po ky nuk po don. E urrejnë ata që të urdhon baba dhe nana. E kjo është gjuna qarë, ky po bën gjuna. Ky po bën gjuna. Edhe pse e vepran, ata që e urdhon baba dhe nana, po zemra s'pi atë. Grupi i tretë e urdhon baba dhe nana me kryni veprim. Mirë po ai nervozohet, e rrit zanë. Bën që të punë të cilat për gjyra qarë, nuk shpërblehet. Dhe i tre, i katërti, ose i fundit, i katërti është ai cili dhe pranë që e thërë baba dhe nama, edhe nuk e thërë djale, ky ka se va. E i fundit që është maj mirë, është e vladi që është djale se vajtë, ende pa urdhnu baba edhe nama. Vetë vetë ju e kuptar se që ka përdojnë baba dhe nama dhe akryshë e mbimet e të. Kjo është njeriu i cili është barën një valideji i respektuar një ose i respektuar një taj prindve. Dhe kjo i cili ju ka dalë hak prindve. Dhe për fundë të lazër, kemi kujdes për prindve. Se rrasë se kam vdek prindve ty, halal nuk të kam bërë. Dhe rrasë se kam vdek prindve ti nuk e qeni knaqër dhe ata me ty, ka thonë pejgamberi alejhi salatu vesselam, dhe po e përfundë me këtë hadit, a i cili i ka hinë hak prindve, le të bënë që ka tërë se si pranohet ku që pejsanë. Hadithë të e bëmë në sajimë. Thëtë ja hapë një valetej, o ti i cili ju ke hinë hapë babës e nanës, i falë me ashenë, bë që ka duqët është. Bë që ka duqët është. Nuk pranohet asë një sen, nëse me ta nuk e qenë një. E kullu kabri hedha, o stafu në lalimu në këllë, o alhamdulillahi, o bilalimu.